Koronavirusi merr jetën profesorit të njohur dhe mjeshtrit të kuzhinës shqiptare, të afërmit të tronditur prekin me mesazhet e tyre. Mbrëmjen e djeshme profesori dhe kuzhinieri i njohur Arben Trepsenishti humbi jetën nga përballja me virusin. Nuk dihet se sa kohë kishte Trepsenishti që ishte infektuar me koronavirus, mirëpo duket se gjendja e tij shëndetësore ishte e rënduar aq shumë sa nuk mundi të fitojë betejën me virusin. Ky ishte një lajm tronditës për miq dhe të afërmit e tij, të cilët kanë mbetur të shokuar për ndarjen nga jeta në moshë të re të Arbenit. Një humbje e madhe për çdo që të njohu, për familjen dhe miqt. Mudrit zemra për këtë lajm nga ndarja e jetës nga Covid. Arben Trepsenishti, ngushëllime gjithë të dashurve dhe familjes, mjeshtër dhe profesor në gatim i padiskutueshëm, një pedagog me dije të thella dhe një djalë flori në shoqëri, shkruan një nga miqtë e tij. E pabesueshme, akoma s'më besohet. S'di çfarë fjalësh ngushëllimi mund t'i them familjes për këtë humbje kaq të madhe. Qofshi xhenetit miku im, shkruan një tjetër miku i tij. Profesor Arben ishte një kuzhinier mjaft i njohur, i cili për 25 vite shërbeu në restorantet MNZ të Shqipërisë, ndërsa ishte shumë i respektuar në rrethin e tij shoqëror dhe jo vetëm. Shef Arbeni mbaroi shkollën teknologjike hoteleri turizëm Dega e ushqimit social në vitin 1990-1994 dhe arsimin e lartë histori gjeografi, ndërsa ishte i certifikuar nga shkolla hoteleri turizëm në Vienë, Austri.